Campo Nu, ele é um bom sana. Përshëndetje me që të dashur të Eraver, gjindemi këto në dasmen e Vitmirit, e shokt e Vitmirit, ja kam bu një surpriz ko gjatë madhe, po besoj që po i shef një kjerët këtu mbrapa, që ka nalë me këta kjerë e në kazë vetëm për dasmen e Vitmirit. Apo më tregoj një ideja me kujt ka qenë ideja me ardhë me këta kjerë këtu në dasmen edhe në Kosovë. Ideja ka qenë e për bashkët, dhe më thonë këtë shokt bashkë keni mi mledhë iniciativin me dalë me kjerët e mirë, dhe më thonë special për darsmen e Vitmirit në Prizren këtu. Unë e ka marrë special për Kumanove, shoqi për Ferizajt, Kushtrimi, edhe shoqi për Kumanovës ashtu gjithashtu. Ka dalë për në thonë. Këtu janë kerët që për shifë një jo. Okej, okay, po sa, sa është shumë e kitë këtyne kerëve që keni ardhë jo bashkë? Po tash vlera e këti Ferrarit ose është SF90, është Spider. Para fërsisht 890.000 frank, 800.000 frank e ka shumë. Okay. Edhe kjo tjetëri, edhe kjo është Aventador. Aventador. Është pak ma special, po. Okay. Edhe kjo ofë para fërsisht 800.000 franka. Mi më lidhë tabelat në ashtë aspedi, tabelat më lidhë... Do të edhe, edhe tabelat po. E këtyne kushtojnë ekstra? Edhe tabelat e në ekstra, po. Okej, okay. So, so kushtojnë tabelat? Po tabelat jam para fërsisht, kjo tabel bërën 4, para fërsisht 200.000 frank. Spedi, që të pa? 200.000 frank, po. Tabela? Ishtë tabela. Ok, kështu, do më thonë, nëse e mledhme, nëse s'po ka bëj, dikon rreth një 2 milion euro, jam vështë ta dy kjerë, kështu. Pra fërsesht. Pra fërsesht. Pra fërsesht. Ok. Po përshkujnë asë janë edhe një tre që atje. Po. Një tre tjirë. Ok. Kështu që përna full pak edhe për ta. Ok. Kjo është Urus. Urus. Është Urus, është kapsule. Edhe kjo shumë në ko pra fërsesht, moj me thonë 300.000 franc. 300.000 franga. Pa, parafërsisht. Okay. E këta tjerë? Këtë tjetëri është Huracan, është Spider, mirë po është Evo. Mm-hmm. Kjo është Evo, edhe kjo kopë shumën parafërsisht 280.000 franga. 280.000 franga. Po. Edhe këtë tjetëri edhe kjo është Huracan, po kjo është normal. Huracan normal është Spider, Cabriolet, edhe kjo shumën e kopë që atër 200.000, 280.000 franga. E me më tregu që shmëjtë të më ardhë me ka kjerë? Po, me tonë dhejten, unë edhe këmë vozit, këto unë jam morë për Zvicrë me ta. Do të të kjo arme që të vetur për Zvicrë? Po, nëse këmë hymë kamion, këmë posë qef, edhe jam morë ka dalal, nëjse 3 ditë realisht i këmë bohu, mirë, po, ka dalal, tu pushu, tu nëllim, nëllim bregdajat pak, në Kroaci, e qështë. Okej, po, po, tash shumë e këtyne treve, sa ke? Sa atja 2 milion e këta? Po tash para fërsisht që t'i logarin vetë, 200.000 kë, 300.000 para fërsisht kë, 300.000, pela e 300.000, para fërsisht 800.000, 800.000, po. Okej, edhe kënë një ardhen ka zetën për dasme në shoku t'ju, apo? Po tash në këto e kem shok, dollë me në zizëra, në më dhonë, ju gjithë do vikend, po dollë me shpesh me ta bashk, e kem jara të moqëm, edhe tash të kjerë e kem nabe që të kjerë e kem orbi atit, edhe kem lorë, ndorësëm. E tash po besoj, jo one, po krejt publiku, ndështë ta që ka me po këtë storje të dasme së Vitmirit, kanë me pytë qësh i kam blesh ta kjere. A me kredia, a me pare cash. Po këshyre, tash realisht në këshyre krejt që të kjere, krejt këta shkajena, na kitë jem trektor. Të më dhona vetë mirë me kjere. Okay. Na realisht këto e kem punë. A punujna me to, e atash kem punu, edhe jem bo sana. Okej. Okay. Po i ftoj edhe shokt, tash mja uru martesën Vitmirit, edhe qa këri mi thonë me Vitmirit? Cili për juve ka mu martu tash ma frek? Dorës më në kam bon. Okej. Okay. Dijilën kësë me po. A keni me shku ju me këto kjerë të dasma e shokut ju, si që keni ma të e Vitmirit? Normal, pa. Normal. Normal që jetër. Një urem për dasmen e Vitmirit ju lutna. Një urime, të natë mirët, vlavion, isha Allah me suksese, gjithmonë pas lumë të ri. Gjithashtu edhe ona i bashkan gjit në urimit. Okej. Okay. Shola të rashëgohet, shola bon një maol, edhe gjithat mira di.
Ajmë diri që më djamë, kalu që të samë. Angrejt e pe juve.